Për 30 ditë radhazinë këtë ambient do dhurohen 30.000 iftare për qytetarët Ferizajas. Kësaj here Agonzhini Potoku në bashkëpunim me Iskender Janova në përkraje të një biznesi nga Turkia po bëhet e mundur që për çdo ditë të shpërndahen 1.000 iftare për familjet në nevojë dhe jo vetëm ata. Këtë herë, domethënë Ramazani do të jetë më i begat në Ferizaj, sikur jemi munduar çdo vet të jetë sa më mirë, por këtë herë do të jetë mirë më organizuar. Do të jetë një shoqata Vakfi Kosova nga Turqia, që do të jetë me donator Turkcell dhe telefonia mobile e Turqisë, dhe do të shtrohen çdo ditë të agjerimit nga nimi iftare. Ne kemi planifikuar që të jenë 500 shërbejën të tendë, me shërbejën ullë, do më thonë, të hajnë iftarin, dhe 500 të koordinojnë me qanë përmë sociale ose me njerës tjerë që në din adresa që njerëzit që janë në përshpia qoftë vetëm, qoftë që janë në kushtet të rënda këtu, të pak të gjatë mujtë Ramazan, të mos të ndin dorën e përkrajës, njerëz që vetë mujtë Ramazan dhe është mujtë solidarizimit me ata që nuk kanë, dhe këtë aksion do të vazhdojnë gjatë 30 ditë mujtë Ramazan, këtë tenda propa nesh është ndërtuar për atë qëllim. Do të jetë gjithë ushqimi do të jetë vjen i përgatitur këtu, vetëm ne do të organizojmë 6-7 punëtorë që veçme tash kemi gjetur në Ferizaj që do të bëjnë shpërndarjen e iftareve dhe kështu do të jetë gjatë gjithë muajit. Ne postulojmë që çdo ditë ose të paktën çdo ditë të kemi institucione, të kemi mjek, të kemi polis, të kemi persona me aftësi të kufizuara që do të jenë iftare, do të bëjnë një falëlistë që gjithë atyre që kategorive meritore shoqërisë, nuk do të jetë vetëm për të varfër janë në radhë parë, por do të jetë edhe për njerëz që do të jenë në hijen dhe në shijen e muajit bekuar të Ramazanit. Kështu bëkoj që është një ndër aksionet më të mira që kemi ndërmarr. Gjitha vlera këti, aksioni humanitar arrin shifrën 150.000 euro, që do t'jetë, domethënë, për të iftarët e këtu. Sipas Gjini Potokut, pavarësisht popullimit të Ferizaj, do të bëhet e mundur që të gjithë familjet që kanë nevojë për përkraje të përfitojnë. Nëse shohim listat e qendrës për punë sociale, vetëm njerëz që marrin asistencë janë dikon mbi 900, domethënë afro 1000 janë që marrin njerëz me asistencë sociale. Po jo gjithë prej tyre, urojt jetë ashtu, nuk do të jetë në ato kushte që pranojnë të marrin. Sidoqoftë, ne jemi përgatitur për këtë. Në Ferizaj gravitojnë një numër i madh i qyteteve për rreth, sidomos Kaçaniku dhe Hanë e Lezit që prinë në shkrimet e Facebook dhe në gjitha ato që më shkruajnë shoh mbiemrat e këtyre dy qyteteve, Kaçaniku dhe Hanë e Lezit. Më të vërtetë, Feriza është një qendër tani më që secili synon të vijë dhe ta gjejë veten. Po në fakt ne me qendër për punë sociale, me të zonë kabinetin e kryetarët, me këto gjithë ata që do të na shkojnë, do të jemi ofër atyre që ka nevojë. Po mendoj që sado pak këtë muaj të Ramazanit, njerëz do të marrin dy shujta ditore dhe është një lehtësim për ta, se në fakt nëse dihet, shohim menyrën e iftarit në Kosovë, asnjë nuk është më pak se 10 euro. Do thonë, ne do të bëjmë edhe ndoshta një ditë një organizim që do të vinë njerëz me familje. Do të thonë, gjithë i prekëm gjitha kategoritë, jo vetëm rastet që nuk kanë.